Edhe më 9 prill ka të njëjtën xhaketë dhe të njëjtin kostum. Është dita e tij e madhe. Ka mbi 2/3 e parlamentit dhe ndërron kornizën kushtetuese sipas dëshirës së tij. Me një super pushtet presidencial, ai zgjidhet në krye të shtetit me plot 96 vota. Dhe që në fillim premton se do të jetojë në apartamentin e tij të thjeshtë dhe jo në vilën presidenciale. I nderuar president, ju ftoj të fillojmë me betimin. Betohem solemnisht në nderin tim para flamurit dhe Zotit për besnikri ndaj popullit dhe adheut, ndaj idealeve të lirisë dhe demokracisë, të përparimit, të pavarësisë dhe papërkëshmërisë tokësore të Shqipërisë. Në trup, mban sërish të njëjtat veshje. Është një lloj fati? Apo thjesht është kostumi i tij më i mirë që e vesh edhe për vizitën e tij të parë zyrtare si kreu i shtetit demokratik? Në parlamentin e Këshillit e Europës në Strasburg, në tempullin e demokracisë për të cilën sapo është betuar, ai pritet si një lider antikomunist. Nous avons la détermination de transformer l'Albanie en un pays libre. Des citoyens libres, en un État démocratique qui, par sa politique d'intégration à l'Europe, contribue à la paix et à la stabilisation de la région. Këto angazhime bëjnë Sali Berishën në fillimet e mandatit të tij një lider tepërjoshës. Një lloj Lez Valese shqiptar. Ekziston ideja se presidenti i këtij vendi të vogël mund të promovohet si modeli një antikomunisti që shëndërrohet në një demokrat të suksesshëm. Liberal dhe reformator. Kjo pandem bëhet edhe më e fort kur më 15 qershor 1992 ai pritet në shtëpinë e bardhë nga presidenti George Bush i vjetri. I akordohet nga Washingtoni një ndihmë simbolike prej 25 milion dollarësh amerikan, i jepet gjithashtu statusi i kombit të favorizuar dhe nga dora e George Bushit, Berisha merr si dhurat edhe stilografin e famshëm të këtij nënshkrimi. Duket sikur fati është me të, edhe ai është shëmbulli një vendi që po transformohet. Por në Shqipëri, pamja është më e ndryshme. Në burgjet e ringritura, gjenden gazetarët e parë të pavarur. Pas një viti, së bashku me ish hierarkët e regjimit, është edhe shefi opozitës Fato Snano. Një proces fars që dëshmon për një drejtësi gjithnjë më të nënshtruar, do e mbaj atë në një izolim të gjatë. Por krahas me privatizimin intensiv dhe liberalizimin e çmimeve, Berisha nuk kontrollon dot lindjen dhe bymejen e kompanive piramidale. Deri në fund, ai do t'i mbahet deklaratës se paratë e tyre janë të pastra. Kur nuk mund vendohen në zjarr, se stërpik të kësaj llave nuk bien dhe në Shqipëri, por për një gjë mund të zotohen këtu para jush, dhe para kujdo, se paratë e shqiptarve janë paratë më të ndershme dhe më të pastra në Europë, dhe kudo. Dhe kjo do të ndikojë me forcë në rënimin e pushtetit të tij. Por pika që do ta fundos është prishja e marrëdhënieve me SBA-n. Ai për zë të dërguarit e presidentit Clinton që vinë t'i kërkojnë lirimin e 5 minoritarëve grek të burgosur, duke i quajtur këto kërkesa si staliniste. Megjithatë, viziton sërish zyrtarisht shtëpinë e bardhë në shtator të vitit 1995. Për shumë kënd, sidomos për kundështarët e Berishës në Tiranë, kjo ftesë e dytë u duk si një rikuperim i pakthyeshëm me vëllain e madh. Por faktet ishin ndryshe. Gjatë kësaj vizite presidentit shqiptar ju dhan dy porosi. Mos prek në asnjë mënyrë sistemin e drejtësisë,
mos prek në asnjë mënyrë zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Por ashtu siç di të bëj vetëm Berisha, ai bëri çmos që ti nëpërkëmbte të dyja. Kur zgjedhjet e 26 maj trokitën në derë, pushteti i tij piramidal bënte fushat në sloganin "Me ne fitojnë të gjithë". Berisha po hynte në këto zgjedhje me rivalin e tij direkt të burgosur. Po hynte në to pasi kishte përjashtuar me ligjin e shpikur të lustracionit edhe një dyzim kundërshtarësh politik. Dhe sikur këto të mos mjaftonin, ai kishte planifikuar në të gjithë vendin një masakër të vërtetë elektorale. Fytyra e vërtetë e regjimit që ai ngriti në 5 vite do dukej ditën e protestës së 28 majit 1996 kundër opozitës, që protestonte për vjedhjen e votave. Shqipëria po tregonte shenjat e para të kaosit, ndërsa presidenti i saj po humbte betejën e parë me mediat e botës së lirë. Zgjedhjet lokale që do të zhvilloheshin pothuajse pa opozitë 5 muaj më pas, do të qenjoheshin nga fushata e mbështetur tek bosët e piramidave. Para kamerave të televizionit të vetëm shtetëror të vendit, Vebi Ali Muçaj do pozonte si lider. Por gjithçka do të fillonte të numërohej së prapti, kur sudja do të shpallte nga koteci i saj se nuk kishte më para t'u kthente të grabiturve prej saj. Ngjarjet e vitit 1997, që përfunduan me mbi 2000 të vrarë, me mijëra familje të shkatruara e të mbetura pas tre, ishte pasojë si e një drejtimi autokratik, ashtu edhe një symbëllësie ekonomike, e një paaftësie dhe amatorizmi në drejtimin e shtetit. Presidenti që drejtonte vendin u gjend paprit mas me kundërshtarin e tij direkt të burgosur, me opozitën që i kishte lënë bosh edhe ato 10 vende që i kishin dhuruar në parlament, me njerëzit e revoltuar në rrugë edhe me një dëshirë diktatoriale për të imposhtur të gjithë ata me forcën e një ushtrie që si bindej. Në pak javë, ai u bë njeriu më i izoluar i vendit, i cili kontrollonte vetë territorin e presidencës. Një televizion gjerman ka arritur të filmoj ish apartamentin e vjetër në rrugën Fortuzi, ku Berisha jeton të atë kohë izoluar. Aty kam betur vetëm e shoqja e tij e izoluar që ruan me fanatizëm fotot e shkëlzenit dhe arditës, që janë arratisur me tragetin e fundit drejt Italisë, në ditët e fundit para se portet të mbylleshin. Por bashkëshortja e tij dhe ai vetë kishin vendosur të rinin këtu, në atë territor të kufizuar që kontrollonin besnikët e pakët që u kishin mbetur. U isha në kryet detyrës, kur jenë kryet detyrës nuk e pse të kesh frikë, po baja detyrën time. Presidenca ishte e mbrojtur, ishte realisht e mbrojtur, do më thamë. Në qofë se do të qeshtja ishte që të mos mbërgohi, sepse ajo kishte një sistem mbrojtjesh me edhe në mjetë mjaft moderne kundër mjetëve të mundshme të sulmi. Po a ka menduar ndonjëherë ky njeri që kishë mbretëruar për 5 vite sipas ligjit që bënte vetë të largohej nga posti tani që pushteti i tij që mpakur si lëkura e shagrenit? A ka menduar ndonjëherë dorëheqjen nga presidenca? Vet Berisha në një intervistë që i ka dhënë gazetës britanike The Times në 25 mars 1997, ka pohuar se në ditët e para të këtij muaji e ka menduar seriozisht dorëheqjen. Në fakt një gjë e tillë ka ardhur si pasojë e presionit ndërkombëtar. Ky është dokumenti që tregon se në 15 mars, ambasadori amerikan në OSBE
do të kërkonte zyrtarisht dorëheqjen e Berishës si një mjet për zgjidhjen e krizës. Po të njëjtën kërkesë i paraqit 5 ditë më pas ambasadorit ton në Vjenë në një letër zyrtare homologu i tij amerikan. Aty thuhet se stabiliteti i vendit do të zgjerohej ndjeshëm me dorëheqjen e Berishës. Por mjeshtër i mbijetimit atëherë kur duket i rrëzuar, Berisha do të gjente një zgjidhje tjetër. Ai do të krijonte tryezën e partive që arrin marrëveshjen e 9 marsit. Në këmbim të një qeverie me bazë të gjerë dhe zgjedhjeve të parakoshme që s'kish pranuar t'i jepte kurrë, ai do të arrinte të nxirrte kokën mbi ujë. Në 6 vite politik, ai po përgatitej për betejën e katërt elektorale. Gjatësaj ai nuk do të arrinte të shkelte fare në Shqipërinë e Jugut që kishte dashur ta mposhte me armë. Ndërsa nga bastionet proti në veri, do të betohej për dy gjëra: se zgjedhjet ishin rruga më e mirë për të dalë nga kriza, dhe se cili do që të qenë rezultati i tyre, ai nuk do të largohej nga politika. Kinja o kën o tërvua kë les eleksion. Se l'unique chance, se la dernière chance de la démocratie albanaise de survivre cette rébellion. Et si vous perdez en cas de défaite, qu'est-ce que vous allez faire? Vous allez continuer votre vie politique? On arrêtait toujours, définitivement je restais dans la politique sans aucune hésitation, mais de l'autre côté je voudrais souligner qu'on a été l'opposition bien loyale. Et on va rester toujours loyal comme opposition si on va être. Por ky premtimi tretë për një opozit loajale në rast humbje nuk do të zgjaste më shumë se një vit. Në 14 shtator 1998, Kryeministria ku qenë gjitur Nano u sulmua me armë dhe tanke. Për disa orë mbështetësit e Berishës nuk do të kontrollonin vetëm kryeministrin, por edhe televizionin shtetëror. Ky qekurorzim i një muaji të gjatë protestash me arkivol në dorë përpara shtëpisë së Fatos Nanos, i cili kulmoi pas vrasjes së Azem Ajdarit. Me së që janë renversé Enver Hoxha, vont aussi renversé le néo-dictateur et sa clique. Kjo dëshirë për të përmbysur neodiktaturën sipas Berishës do të simbolizojë më shumë se gjithçka nga rëmbimi i këtyre tankeve. Por disa ditë ato do të parkoheshin para selisë luftarake të PD-s. Edyrisht me ndihmën e tyre, Fatos Nano do të largohej. Por imazhi i tyre do ta përndiste gjatë Berishën, si ai njeriu që në të gjitha rastet shkakton dhunë, edhe kur është në pushtet, edhe kur është në opozitë. Në emër të kësaj logjike të sponsorizuar nga pushteti i ri, militantët e opozitës do të viheshin në shënjestër, ndërsa rolet dukej sikur po përmbyseshin. Tani qenë socialistët ata që kërcënonin me burg kundërshtarin e tyre. Në këtë sallë të improvisuar parlamenti, ata do të votonin për heqjen e imunitetit të ish presidentit. Akuza, si ajo që do të përsëritej 14 vite më pas, tentativë për gru shteti. Pas kësaj ngjarje Berisha duket gjithnjë e më izoluar edhe ndërkombëtarisht. Megjithëse vizitorëve të pakët, ai u jep gjithnjë të njëjtën përgjigje. Je n'ai aucune préoccupation de seul de continuer la bataille jusqu'au dernier moment.